Migrants from Syria, Yemen, and Libya are not eligible for assistance as the IOM feels it can't guarantee their safe return from Germany. But observers say deportees could also be at risk in Afghanistan, which the funding does cover, as conflict is ongoing and the authorities lack resources to help them. Emigrantët nga Siria, Jemeni dhe Libia nuk janë të vlefshëm eligible për të marrë asistencë. Pasi IOM-i e ndjen se nuk mund të garantoj sigurinë e tyre të kthimit nga Gjermania. Por vëzhguesit thonë se ata që nisen, deportees, mund të jenë gjithashtu në rrezik në Afganistan, që fondi e mbulon, does cover, prandaj theksoj does këtu për çfarë theksin. I heq shpenzimet. Pasi konflikti është i vazhdueshëm, is ongoing, dhe autoritetet nuk kanë burimet e duhura për të ndihmuar ata. How voluntary are these schemes? Sa vullnetare janë këto skema? Sabine Lemon, a spokeswoman for IOM Germany, said there was a long-term plan in place for every person's reintegration in their home country via IOM offices on the ground. She said all volunteers received return counselling before departing and left on ordinary passenger flights. Sabine Lehmann, një zëdhënëse për IOM-in në Gjermani, tha se kishte një plan afatgjatë që vihet në zbatim in place, pra ekzistues, le të themi, për reintegrimin e çdo personi në vendin e tyre të lindjes, nëpërmjet zyrave të IOM-it në terren, on the ground. Ajo tha se të gjithë vullnetarët merrnin këshillim për kthimin, seanca këshillimi për kthimin mbrapsh, përpara se të niseshin, before departing, dhe linin, do të thënë largoheshin në fluturime pasagjerësh të zakonshme, ordinary kemi thënë që zakonshëm. Not all of them are obliged to leave the country. Many of them are rejected asylum seekers, but it's not the majority, she said. Jo që gjithë ata janë të detyruar, obliged, që të largohen nga vendi. Shumë prej tyre janë azilkërkues të refuzuar, rejected, por nuk është maggioranza, nuk është pjesa më e madhe, tha ajo. It could be that you have been living in Germany for 10 years or for 30 years. Maybe your partner dies, you want to go back, you don't have the money. Then you can participate in this program. Mund të ndodhë që ti ke 10 vjet ose 30 vjet që jeton në Gjermani, pra have been living present perfect continuous, lidh të shkruamit të tashmen. Ndoshta partneri juaj vdes, ti do që të shkosh mbrapsh, nuk ke para, atëherë mund të bësh pjesë e këtij programi, mund të marrësh pjesë në këtë program. She adds that people being held in detention centers are not eligible to apply for the funding, so nobody is bartering for their freedom. Ajo shton se njerëzit që mbahen në qendra izolimi, detention centers, nuk janë të vlefshëm për të aplikuar për fondin, kështu që askush nuk po kërkon që të këmbej diçka për lirinë e tyre. Barter, fjalë për fjalë, është këmbej mallra, jo para, po këmbej mallra. Në rast konkret në kuptim figurativ që nuk është se ne po kërkojmë të blejmë lirinë e tyre. Will it save Germany money? A do I kursej Gjermanisë para? The news that 222 planned flights were stopped by German pilots who refused to fly failed asylum seekers back to Afghanistan shows how controversial deportation has become there. Lajmi se 222 fluturime të planifikuara u ndalën nga pilotët gjerman që refuzuan të fluturonin, të fly, që të çonin me avion azil kërkues që kishin dështuar, aplikimit të cilëve kishin dështuar, mbrapsh në Afganistan, tregon se sa debatuese është deportimi, how controversial deportation, se sa debatues është bërë deportimi atje.